Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Tre ditët që pritet të ketë reshje shiu në vendin tonë, ja sa do të shkojnë temperaturat. Ditët e fundit të gushtit do të jenë me reshje shiu dhe ulje të temperaturave. Nga dita e hënë deri të mërkurën pritet që të ketë reshje shiu, sidomos në vendet malore. Transmeton Shiko Pik News. Temperaturat ditën e martë do të bijen 10 gradë Celsius dhe do të shkojnë deri në 24 gradë në zonat malore. Moti do të përmirësohet duke nisur nga dita e enjte, ku priten rritje të temperaturave dhe largimi i reshjeve të shiut. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.